Presidenti Shqiptar Joe Biden është përpjekur të mbroj sulmin Izraelit në spitalin Al-Shifa në Gaza, duke pretenduar se grupi palestines Hamas përdor spitalin si selitë të tyre, transmeton Anadolu. Ju keni një gjendje ku krimi pari luftës po kryen nga Hamasi, duke mbajtur selinë e tyre, ushtrinë e tyre të fshehur në një spital, dhe kjo është një fakt, kjo është ajo që ka ndodhur, tha Biden, duke mbrojtur veprimet e Izraelit, i cili deri më tani nuk ka qenë në gjendje të vërtetë. Tetoj se spitali më i madh i Gazës ishte një selie Hamasit. Presidenti amerikan tha se Izraeli nuk hyri me një numër të madh trupash dhe nuk kreu bastisje. I pyetur se çfarë lloj provash ka Shebaja për pretendimet e saj për Hamasin, ai nuk pranoi të hyjë në detaje. Biden tha se operacioni izraelit do të ndalet kur Hamasi të mos ketë më aftësi për të vrarë dhe keqpërdorur dhe thjesht për të bërë gjëra të tmerrshme ndaj izraelitëve. Në ndërkohë, 24 antar demokratë të dhomës së përfaqësuesve theksuan shqetësimet e tyre të thella në lidhje me sulmet e Izraelit në Gaza dhe ftuan presidentin Joe Biden të bëjë thirrje për armpushim. Në një letër dërguar Bidenit, ata tërhoqën vëmendjen se në Gaza ka shkelje shumë serioze të të drejtave të njeriut. Në letrën thuhet se nëse konflikti nuk ndalet menjëherë, do të humbin jetë më shumë civil, si dhe paralajmërohet se me këtë rast Shebaja mund të futet në konflikt me grupet armatosura në lindjen e mesme. Mëtej, thuhet se ndërhyrja ushtarake nuk është zgjidhje për konfliktin Izrael-Palestin, ndërsa ftohet administrata Biden të paraqesë një qendrim të qartë kundër veprimeve të Izraelit në Gaza. Ndërkaq, ministri turk i punëve të jashtme Hakan Fidan ka deklaruar se heshtja e perëndimit ndaj sulmeve të Izraelit nënkupton miratimin e paligjshmërisë në mbar botën. Të heshtësh ndaj paligjshmërisë së Izraelit në Gaza është e barabartë me dhënien e dritës së gjelbërt ndaj paligjshmërive të tjera në mbar botën, tha Fidan në një konferencë të përbashkët për media në Ankara me homologun e tij bosnjak Elmedin Konaković. Fidan theksoi se sulmet njerëzore në Gaza vazhdojnë ende dhe se kjo që po ndodh është me të vërtetë një burim turpi për të thyer rezistencën. Bombardohen xhamit, spitalet dhe shkollat dhe ne nuk mund të qëndrojmë të heshtur me ato sulme. Unë u bëj thirrje vendeve perëndimore të mos jenë partner në krim duke heshtur, shtoi ai. Siç theksoi ai, heshtja plotë e vendeve perëndimore ndaj brutalitetit në Gaza është alarmante. Që nga ofenziva ndërkufitare Hamasit më 7 tetor, Izraeli ka vazhduar me bombardimet e tij të pamëshirshme në rripin e Gazës, duke vrarë të paktën 11.500 palestines, shumica e të cilve janë gra dhe fëmijë. Mira ndërtesa, përfshirë spitale, xhami dhe kisha, janë dëmtuar ose shkatëruar plotësisht nga bombardimet izraelite. Ndërkohë, numri zyrtar i vdekjeve izraelite është 1200.